22 vjeçari Bazeli Nasser Ali, një prej yjeve të Superligës Zvicerane, i thirrur për herë të parë nga trajneri kombëtar De Biasi për ndeshjen e fundjavës kundër Armenisë, në një prononcim përpara mediave shprehur se është pritur mjaft mirë në kampin kuqezi. Po më kam pritë shumë mirë, lojtarë dhe stafi krejt shumë mirë. Po normal, konkurenca është e madhe, këtë luajsh, si thash, unë do ta jap maksimumin stërvitje dhe në fund trajneri vendos kush do të luajë. Ndonse ka luajtur me përfaqësuesit e moshave zvicerane, Nasser Ali shprehet se me kombëtaren e madhe zvicerane nuk ka pasur asnjëherë kontakte. Me Zvicrën s'kam pas kontakt, jo. Ndërkohë Andi Lila, një prej mbrojtësve më me eksperiencë të kombëtares son, lojtari Parmës në Serinë A italiane, u shpreh se kundër Armenisë kërkohet maksimumi për të arritur fitoren dhe ruajtur ecurinë e mirë në grup. Kemi ndjek pothuajse edhe njohim mirë kundërshtarin. Janë ekip që i respektojmë sepse gjithmonë siç na thohet ose futboll nuk duhet ta mbivlerësosh kundërshtarin, as nuk duhet ta nënvlerësosh, duhet marrë gjithmonë një linjë të mesme. Por gjithmonë e respektojmë kundërshtarin maksimum, sepse si me Portugalinë që është e para në grup, edhe Danimarka, edhe me Armeninë 3 pikët janë të njëjta. Shpresoj që ta fitojmë këtë ndeshje sepse Armenia është 1 pikë, edhe ne shkojmë 7 pikë. Pastaj ecuria jonë për të ardhmen do ishte masaj neshe, do ishte fantastike. Lidhur me formën e tij sportive pas një pauze për shkak dëmtimi, mbrojtësi kuqezi u shpreh se tashmë ky dëmtim është lënë pas dhe shpresoj të jap më të mirën për kombëtaren. Patjetër, vi masi dëmtimi që më la jashtë fushë për një muaj e ca, e mendoja gjithmonë që të rikuperohesha për ndeshjen kundër Armenisë. Shpresoj që unë t'jap më të mirën time, pra aq mundësi sa do kemë fushën e lojës. Shpresoj që rezultati vetëm t'jetë fitore për ne. Në ditën e dytë të grumbullimit në resortin tropikal, rezidenca e kombëtares vitet e fundit kanë mbërritur të gjithë futbolistët e thirrur nga De Biasi, ku sot në mbrëmje zhvillohet dhe seanca e parë shërbitore me ekip të plot.